Ministria e Transportit dhe Infrastrukturës ka gati paketën e masave për të parandaluar aksidentet e shumë të rrugore që pëndodhi në vënd. Si pas Ministrit Transporti të Transportit e Dmonda Gjinasto, gjese janë 60 në rrërje ligjore që do t'i propozojnë qeveris për miratim brënda këti muaj. Kanë bi 60 masa të cilat, masa ligjore, masa operative, të cilat do të ndikojnë, jam i bindur, do t'jenë dhe investime, se pjesë të tyri dhe investime, duke eliminuar pikat e zeza ato që janë më problematiket sot në vënd. Masa do të nisin që nga paisja me ndryqime segmenteve rrugor, rishikim të shpejtsis në disa akse, a shpërsim të ligjit për ata që kapen pale e drejtimi, apo edhe në gjëndjet të dehur, ndërsa përsa i përket kontroli teknik, është parashikuar që këj proces të kryet edhe në serviset e licensuara, ndërsa paralelisht do të ngrien disa pika kontroli automjetesh, me qëllim monitorimin e punës së koncensionarit që aktualisht ka monopoli në këtë treg. Që gjith elementet e kontrolit të automjeteve, i kemi analizuar dhe do shtojmë element do të keni durim, pa disa ditë, se si do të bëhet që mos të ndodhi ajo që ndodhë sot, që sistemi është i korruptuar dhe rezultatin e shikoni qdo ditë nga aksidetet në përrukë. Në paketën e masave janë parashikuar edhe disa zona që quen njolla të zeza përsa i përket aksidenteve rrugore, bojt fjalën për disa segmente si që janë tiran durës, tiran shkodër, hani hotit, lush rogozhin e të tjerë në të cilat parashikohet ndërhyrja në projekt me qëllim ulljen e rezik shmëris. Për zbatimin e masave gjëtë viti 2014 do të shpenzojnë gjisej një miljard lek me të cilin do të bëhet edhe mirëmbajtja e dy tuneleve, atë në autostradën Durës Kukës dhe në Tiran Elbasan.